Kryetari kuvendit i Lirmeta priti një delegacion të grupi të miqësis polonisht Shqipërin nga Parlamenti i Polonis, i kryesuar nga kryetari këti grupi Tomas Glogovski. Meta vuri në duke mardonje të shkëllqyra politike dhe miqësin tradicionale që egziston mes Shqipëris dhe Polonis. Kreu i kuvendis shpreu mirnjoje për mbështetje e fuqishme të Polonis për miratimin e statusit të vendit kandidat në BE, duke theksuar se Shqipëria dhe veçanërish kuvendis Shqipëris e qmojnë asistencën dhe ekspertizën polake. Dërsa kryetari grupit të mitësis polonisht Shqipëri, Tomas Glogovski, shpreu mirë njojën bërftesën, si dhe kënajësim për këtë vizitë të delegacionit polak në Tiran, duke nënvizuar se të dy grupe do të punojnë për forcimin e mëtejshëm të mardhënjeve ndër parlamentare, të cilat ka një peshtë të veçant në mardhënjet dy palshe.